Një ditë më parë, Kryeministri Edi Rama dhe Ministri i Shtetit për Ndërtimin Arben Ahmetaj prezantuan platformën online, ku qytetarët e prekur nga tërmeti do të përfitojnë në programin e rindërtimit. Këtë të hënë, kamera e syrit televizion ka udhëtuar drejt mazhës së madhe, ku e moshuar Arabie Zela, e cila jeton prej 2 muajsh në çadër, rrëfen se ajo nuk ka telefon dhe jo më të përdorë një aplikacion. A ke telefon dinone? Jo, unë telefon nuk maj vetë. S'ke telefon? Ja. Qeveria ka kriju një aplikacion për ju të prekurit nga tërmeti, ku mund të aplikoni për rindërtimin e banesave. Ku duhet të mojnë kur dojës, unë s'kam të bërë kanak. A diti që është aplikacioni? Jo, s'di, jo. Po interneti? Jo. Në Durrës, qytetarët nuk i besojnë aplikacionit të prezantuar nga qeveria Rama, dërsa bëjnë me dije se më herët i kanë dorëzuar dokumentet e nevojshme në institucionet përkatëse. Bashkia çfarë zgjidhje ju ka dhënë? Asistent, bashkia asistent. Bashkia më thotë mu shko merr pasaportizimin në Tiranë, se un kam ja 15 vjet i rri këtu, që të marrësh bonus jeraje. Ne po rrim në përrrug. Por do shifë, dëgjoni mu ka ça dëgjoni kompostu. Mu ka ça dëgjoni bo për i bretë fush. Në qytetin e Thumanës, ku në 26 nëntor humbën jetën 24 persona, banorët shprehen se ky është një show i radhës i kryeministrit të vendit. Jo, nuk e se di. Nuk është ka dhënë televizion, po se kanë një gjuhë. Ju dini atë aplikoni? Jo, për zotë një alveç, po pysi herë djali, se me qenë djali në është, dhe mund është të të rritë, se në të vjetë të dhimë. Bile shumë pak dhe në televizion, kur i një gjëmë, qa i kuptojmë, qa si kuptojmë. Jo, nuk di, që më ka njëftu u kursu në vërësi. Hamë bukë që aty që esim i firmë që për të dveta, ja, unë e zdi me përdojnë internet të Ministri Arben Ahmetaj, ditën e djeshme, deklaroj se në datë 29 janar, qytetarët e prekur do të kena fat 30 ditë për të pajisur në fund me një dosje ligjore që do të jetë nevojshme për hapat në vazhdim.